Gjendet bombe pa eksploduar në rrugën e Kumanovës në Tetovë. Sipas policisë, rreth orës 13:10 minuta kalimtarë të rastit e kanë hetuar bombën afër një shtylle elektrike prej druri dhe kanë paraqitur rastin në polici. Policia ka dalur në vend ngjarje dhe ka siguruar vendin, kurse bomba e tipit Karshikara M75 me siguresë është marrë dhe transportuar për hetimin nga ana e pjesëtarëve të drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim, tha zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme në Tetovë Marian Josifovski. Sipas tij, policia kryen hetime për të zbardhur deri në fund se kush dhe pse ka lënë bombën në atë vend. Ndryshe rruga e Kumanovës ndodhet afër varrezave muslimane në Tetovë.